Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulullah. Allah në falenderoj salavatet dhe selamet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ja dërgoj. Janë disa shkaqe, vëllezër motra, të cilët shkaqe sillin dashurinë në zemrën e robit të Allahut, ndaj Allahut, po gjithashtu përmes të cilëve shkaqe sebepe robi arrin dashurinë e Allahut te bareke ve teala. Nuk ka gjë më të mirë, më të bukur, më të dashur, më të kënaqshme për zemrën e njeriut se sa buqja e zemrës me plot dashurinë dhe Allahut fuqi plot. Shkaku i parë, leximi i Kur'anit, leximi i fjalëve të Allahut me meditim, duke i medituar, duke i kuptuar dhe duke i praktikuar. Leximi i Kur'anit dhe meditimi i Kur'anit është shkak për shkaqeve më të mëdha që robi të arrijë dashurinë e Allahut dhe që zemra e robit të mbushet me dashurinë e Allahut te bareke ve teala. Robi mund ta zbulon se sa ai e don Allahun. Këtë mund ta zbulon se sa robi e lexon Kur'anin. Se sa robi është i lidhur për Kur'an. Shikoj vetin tënd sa e lexon ti Kur'anin. Shikoj vetin tënd sa ti je i gajlosur për Kur'anin, për leximin e Kur'anit. Shikoj vetin tënd ti sa e mediton Kur'anin. Shikoj vetin tënd ti sa e praktikon Kur'anin. Mbas kësaj do ta zbulosh se sa ti e don Allahun. Pra, dashuria jote ndaj Allahut shihet në leximin e Kur'anit, në praktikimin e Kur'anit, në meditimin e Kur'anit. Nëse ti Kur'anin e lexon, nëse nuk ka ditë që ti Kurani nuk e lexon, nuk e mediton e praktikon, e pa pikë dyshimi se ti kështu Allahu e don. Kur ti në çdo ditë Kuranin e lexon, kur ti në çdo ditë Kuranin e mediton dhe me Kuran Allahu e adhuron, pa pikë dyshimi kjo dëshmon se ti Allahun e don. E kur ti Allahun e don, kjo dëshmon se edhe ty Allahu të don. Andaj Allahu na fton, na thirr që ne Kuranin ta meditojmë. Felajet e debarun e l'Quran, a nuk e meditojnë ata Kuranin, apo zemrët e tyre janë të mbyllur a me drynë. Një zemrë cila është mbyllur, kjo zemrë nuk e mediton Kuranin. Zemrë e hapur, zemrë e qelur, zemrë e but, zemrë e mbushur me dashurin dhe Allahut, ajo zemrë e mediton Kuranin. Ajo zemër e lexon Kur'anin me plot kujdesshmëri, i përkushton shumë rëndësi fjalës Allahu te bareke ve teala. Kur'ani uzim, Kur'ani dritë, Kur'ani shpëtim, Kur'ani shërim. Andaj lexo Kur'anin, medito Kur'anin, praktiko Kur'anin dhe shërohe vetin tënd me Kur'an. Prej njerëzve të cilët Allahu e dun shumë, Allahu na boft. Pra atyre që zemrat i mbushin me dashurinë dhe Allahut, Allahu na boft, Allahu na takoft në xhenetin e tij me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.